Edhe pse kryesuesi i seancës Ademi Kullovci ka thirrur për të hënë në vazhdimin e seancës konstituive, koalicioni PAN nuk ka vendosur ende nëse do të marrë pjesë apo jo. Antari kryesisë së PDK-s Gjavet Haliti ka thënë se nëse do të ishin të sigurt votat për zgjedhjen e kryeparlamentarit, do të futeshin qysh moti në seancë, derisa ka shtuar se është në interes të vendit koalicioni me LDK-n. Është një pronë situatë që nuk e di sakt se çfarë mund të ndodhë nesër, çfarë mund të sjellë hëna, çfarë mund të sjellë java që po hyjmë. Nështa mund të bëhen 61 vota, mund të kaloj dikush kënej. Kurse sa i përket pjesëmarrjes në seancën e SN-s të thirrur nga kryesuesi Ademi Kullovci pa takimin konsultativ të cilin e ka kërkuar PDK-ja, Haliti thotë se ende nuk ka vendosur partia nëse do të marrin pjesë, por thekson se është e drejtë e kryesuesit që të thërrasë seanca. Ndërsa e quan të padrejt vendimin e gjykatës kushtetuese të vitit 2014, ku kryesuesi është i vetmi person që udhëheq parlamentin duke përjashtuar kryesinë e vjetër. Haliti thotë se Kosova institucionet e saja mund t'i ketë shpejt, por se interesat politike dhe të grupeve parlamentare tani për tani janë të pozicionuara kundër njëra tjetrës, dhe se është e vështirë që të japet një vlerësim real. Ai shtroi se është në interes të vendit koalicioni me LDK-n, e cila sipas tij është interesuar ta zvarrit këtë proces, deri pas zgjedhjeve lokale, ku ora atëherë kjo parti mund të ndërrojë edhe qendrim. Por unë po besoj që interes i Kosovës, interesi i gjithë njerëzve në Kosovë është që ne të kemi një koalicion të përbashkët me Lidhen Demokratike të Kosovës, duke pas parasysh dhe duke reflektuar për të metat e njënës palët se të tjetës palës, dhe të shkojmë për para, të zjedhin në institucionet dhe punojmë për vend. Haliti thekson se kandidati i vetëm i PDK-s për kryetar të kuvendit mbetet Kadir Veseli, ndërsa kundërshtimin e partive tjera për të votuar atë e shesë si tentativë për të përfituar në kohë.